Të nderuar shikues, po ju njohim me pasqyrën e shtypit për ditën e sotme. Enjte 12 tetor 2017. Do të nisim me gazetën Panorama dhe kryetitullin e saj. Dy propozimet. Skema e FMN. Pagesa e re për taksën e shtëpive. Zbardhen dy propozimet e FMN për taksën e re të shtëpive dhe pronave. Sa do të paguajmë sipas çmimeve fiskale dhe si do të përfshihen edhe trojet? Shkrim në faqen 9. Rikthehet hakmarrja mes bandave në Lushnje, ekzekutohen dy miqtë e nipit të Aldobares. Atentat mafioz në qendër të qytetit, vriten Zamir Latifi e Jurgen Hoxha. Një vit më parë u tentua të vritej Giulio Shkurti. Në faqen 11. Opinion nga Preç Zogaj. Marrëzia e bashkëqeverisjes me popullin. Në faqen 17. Nga Gjergj Meta. Ata zgjodhën mirëkuptimin, jo admirimin tim. Në faqen 6. Nga Enio Civici, ekonomia e sjelljes në qeverinë shqiptare, në faqen 16. Libri i ri, botohet publicistika e Gjergj Bubanit, parathonja e panjohur e Kutelit. Në faqe 18 dhe 19. Zbardhet kallëzimi, ish deputeti më takoi me kryeministrin Rama, biznesmeni italian, si më mashtrojnë docaj me tenderin e TAP, më mori 78.000 euro, shkrim në faqen 7. Rama mbështetje nga Italia për BE, Meta në Kosovë, Thaçi, na jepni pasaporta shqiptare, në faqet 4 dhe 5. Për konfliktet, profesori Amerikan leksion të luarasi në faqen 8. Reagon Basha, barometri Balkanit, gjysme shqiptarve duan të ikin në faqet 2 dhe 3. Ecim me gazetën shqiptare. Përgjaket Lushnja, dy të vrarë, dy të plagosur, si u ekzekutuan Jurgen Hoxha e Zamir Latifi, miq me nipin e Aldobares. Pistat e policisë dhe si shpëtoi një vit më parë atentati Giuliano Shkurti. Kush janë të rinjtë e përfshirë? Dinamika e ngjarjes pranë komisariatit, në faqen 7. Legalizimet, 1.000 persona që kanë gati lejen, lista e plot me përfituesit, dosja për marrjen e tapis bëhet nga institucioni. Aloizni ja kush përfiton në zonën e Kamzës dhe atë të Dvorës, në faqet 8 dhe 9. Detajet e takimeve, kryeministri Rama në Itali, Gentiloni, është koha për hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian, shkrim në faqen 3.
Dekorohet presidenti Thaçi në shtetësi për Kosovarët me ta mesazh Bashkimit Evropian. Demarkacioni jo kusht për vizat në faqen 2. Përsëritja. Vidhen 3 milion lek në shtëpinë e nënës së ministrit Liri Gjiknuri, kursime nga pensioni, në faqen 10. Lista e përditësuar, pronarët në Shkodër, kush është kompensuar e statusi i pronës, në faqet 18 dhe 19. Tarifa të reja për 56 lloje padish në të gjitha gjykatet, rritje e graduale me 500 lek në çdo vit. Nga gjyqet për pension ushqimor, divorcet, pronat e çështjet tregtare, tabela me ndryshimet në faqen 6. Zbardhen debatet. Kumbaro 4 orë përpara deputetëve për Butrintin. Se di nëse ka financuar PS-n në faqen 17. Opinioni ditës nga Zoje Jakaj. Politika e femrave, e dhuruar apo e fituar, në faqen 20. Tjetër opinion nga Kiço Blushi. Mëngësitë të trashëguara që vazhdojnë të na ndëshkojnë, në faqen 21. Ecim me gazetën Shekullin. Masakër në Lushnje, dy të vrarë. Atentat mafioz. Maskat ekzekutojnë të rinjt në një lokal, afër komisariatit të policisë. Viktimat Zamir Latifi dhe Jurgen Hoxha, plagoset të rënde dhe pronari i lokalit dhe një kalimtar. Policia dyshon për larje hesapesh nga trafiku i drogës. Viktimat ishin shok me nipin e Aldo Bares në faqet 4 dhe 5. Rama 2. Masakra në Butrint. 40 ton beton me sërënojave antike të Butrintit. Zbulohet ajo që po ndodh në pasurinë e mbrojtur nga UNESCO. Debatet në kuvend. Drejtoresha e monumenteve mbron betonizimin. Ministria përballë deputetëve të zemëruar në faqet 18 dhe 19. Lista, legalizimet, 1.000 personat që marin lejet në Kamëz dhe Vorë, në faqet 16 dhe 17. Intervista, qeveritarët bëjnë ironi për opozitën, sepse ndihen të pacënuar. Drejtuesi emisionit opinion shpjegon qeverisjen e Ramës, tërheqjen e policisë për ballë krimit, dhe si e shpjegon gurimin e PD-s për të bërë opozit, në faqen 10. Përgjimet, profesori në Malajzi, biseda në Skype me të dënuarin për terrorizëm, në faqen 11. Hipokrizia, Ministri i Kanabizimit kërkon dushkimin e trafikantëve, në faqet 6 dhe 7. Opinion nga Arben Rozhani, ditë mirë, këndoje një këngë, në faqet 9. Ligji, tarifa të reja për padit në gjykata.
Skemere pagese për hapjen e proceseve gjyqësore, nga paditë për divorce, ndarje pasurie deri ato për largime nga puna, shkrim në faqen 14. Do të ecim me gazetën Koha Jon. Presidenti në Kosovë, kryeministri në Itali. Vizitat e presidentit dhe kryeministrit jashtë shtetit janë të suksesshme, por në Shqipëri nuk po ndalon lufta dhe vrasjet mes bandave mafioze. Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafa ka nevojë për mbështetje nga të gjitha krahët e politikës, sikurse edhe ministri duhet pa mëshirë të pastrojë vetë policinë nga lidhjet e saj me krimin. Presidenti Meta, t'i jepet fund diskriminimit të qytetarëve të Kosovës për vizat. Kreu i shtetit shqiptar nderohet në Prishtinë me dekoratën Urdhri i Pavarësisë në faqet 12 dhe 13. Kryeministri italian Paolo Gentiloni, është koha për hapjen e negociatave me Shqipërinë, shkrim në faqen 5. Hetimet, atentat në Lushnje, vriten dy të rinj plagoset 1/3. Koment, a është zgjidhja e krizës koreane në dorën e Kinës, në faqen 11. Kreu i PD Basha, do ndalojmë çmendurinë e rritjes së TVSH për biznesin, shkrim në faqen 2. Analiza, Spartak Njela, përëndimi i ka dhënë embargo Ramës, do e rëzojnë si Ramizalin, në faqen 4. Qëndrimi, Petrit Vasili, koordinim me PD kundër keq qeverisjes, në faqen 2. Shkodër, Ministri Ogerta Manastirliu, plan konkret për zhvillimin e spitaleve, në faqen 10. Ecim me gazetën Mapo. Atentati, lufta mes bandave të merron Lushnjen, dy të vrarë, dy të plagosur. Ekzekutohen me armë Zamir Latifi dhe Jurgen Hoxha, të plagosur mbeten edhe Marius Xhepaxhiu dhe Bujar Turku. Si ndodhi krimi pak metra larg komisariatit dhe autorët që pas largimit i vun zjarrin automjetit, Lushnja në frikën e terrorit, dyshimet se ngjarja lidhet me konfliktin mes dy grupeve rivale në këtë qytet, ndërsa dyshohet se të vrarët janë miqtë e nipit të Aldo Bares, shkrim në faqen 3. Pesimizmi, barometri i Ballkanit, gjysma e shqiptarve duan të ikin nga vendi. Në 2 vjet, numri atyre që duan të largohen nga vendi është rritur nga 38% në 50%. 59% e qytetarve vlerësojnë se gjërat në vend po shkojnë shumë keq. Skandali, ndërtimet në Butrint, Kumbaro dëshmon në Komisionin Parlamentar. Deputetja e PD Albana Vokshi kërkoj të ndërprite ndërtimet deri në marrjen e informacionit të plot për publikun, shkrim në faqen 4. Editoriali ditës nga Ervis Iljazaj, dëshira për të ikur nga Shqipëria dhe kauza e opozitës, në faqen 7.
out of box, më të lumtur, ku gabon shqiptarët që duan të largohen nga vendi. Shkrim në faqen 12. Vizita, pasaporta shqiptare, Meta kundër Thaçit. Presidenti i Republikës Ilir Meta po zhvillon një vizitë zyrtare në Kosovë. Problemi i demarkacionit në Malin e Zi ishte një nga çështjet më të mprehta të vizitës, në faqen 5. Italia, diskutimi për hapjen e negociatave me Shqipërinë nis këtë vit. Kryeministri Rama vizitoi dje Italinë ku u prit nga homologu i tij italian Paolo Gentiloni. Kryeministri italian vendosi ecurin e Shqipërisë dhe bëri të ditur se hapja e negociatave mund të bëhet vitin tjetër, në faqen 5. Suplement Mapo Sport. Luliano, Partizani bën kthesën në Durrës, në faqet 9 deri në faqen 11. Marshimi, shoqatat e biznesit, t'i themi jo informalitetit, shkrim në faqen 4. Do të ecim me gazetën Telegraf. Në Shqipëri zbatohet vetëm statusi i deputetit. Ligjërisht ekzistojnë 20 statuse për 20 kategori, por realisht ato zbatohen shumë pak ose për disa profesione nuk zbatohen fare. Deputetët janë të vetmit që përfitojnë të 22 pikat e statusit, si pagat dhe pensionet e larta, dietat, shpërblimet, kredi strehimi, 50 milion me interes 0%, makinat, karburantet, sekretaret, telefonat e të tjerë. Punësimi dhe emigrimi në Kanada. Nga dita e djeshme hynë në fuqi rregullat e reja për marrjen e shtetësisë kanadeze. Çfarë përcakton paketa e re, profesionet e favorizuara dhe sistemi me pikë, shkrim në faqen 8. Edirama në Itali, takime me kryeministrin Gentiloni për hapjen e negociatave Shqipëri-BE, krimin dhe trafikun e drogës, në faqen 5. Arnohet kodi penal, ndryshojnë nenet për dënimin e trafikantëve të drogës, flasin Halimi, Simoni dhe Kameri në faqen 4. Ish ministra Mirela Karabina. Emërimet e mësuesve, pse portali s'ka bazë ligjore, problemet në universitete, korrupsioni dhe presionet politike, shkrim në faqen 10. Presidenti i Republikës Ilir Meta, vizitë zyrtare në Kosovë, takimet me Thaçin dhe nderimi me titullin Urdhër i Pavarësisë, demarkacioni, viza dhe zhvillimet në rajon. Takime edhe me ministrin e jashtëm finlandez, Timo Soini, në faqet 2 dhe 3. Konsulenca financiare, Ministri Ahmetaj, tender 1 miliard lek për të zbuluar e numëruar borxhet që ka marrë qeveria. Edhe vlera e vetë tenderit është marrë borxh nga një biznes koncesionesh, në faqen 7. Specialisti Fadil Kepi, kushtet për pension të plot, të parakohshëm dhe ushqimor. Përfitimet e ish minatorve, familjeve të ushtarakëve, invalidve dhe ripunësimi pensionistëve,
në faqet 16 dhe 17. Opinion dhe koment nga Zamira Çavo. A është populisto demagogjike qeveria? Në faqen 11. Nga Arsinoj Kaço, bashkëqeverisja me qytetarët. Mozaik dhe aktualitet, Babzia, 2 miliard për mizën e ullirit, Alpitrolin dhe shqitjen e makinave të rezervave të shtetit, në faqen 7. Gëzim Lojdia, vlerësimi Ismail Qemalit për Naimin. Bernard Zotaj, brigadat partizane në qarkun e Tiranës. Redi Jupi, me Spanjën dhe Italin, kombëtarja pa ekuilibër. Maratona e Tiranës, 2500 vrapues nga 40 shtete të botës, në faqet 20 dhe 21. Eci me gazeton shqiptarja.com. Ekskluzive, ndërtimi në Butrint, kontrata me firmat një muaj para lejes. Raporti paraprak i prokurorisë së Sarandës i transmetuar nga emisioni zbulon prapaskenat e një marrëveshje për restaurimin e monumenteve në Butrint, si janë përzgjedhur dy kompanitë fituese. Ministra Mirela Kumbaro pranon, në Butrint u përdor betoni varfër për ristrukturimin. Albana Vokshi Kumbaros kërkoi falje gazetarve. Neritan Ceka, ajo godin ishte shtëpia e qerimit. Alket Hyseni, deputeti i Partisë Socialiste në radhët e opozitës kundër Kumbaros. Kumbaro hartoi raportin për UNESCO vetëm në 5 tetor. Vizita në Itali. Rama takon Gentilonin në Fokus Investimet. Raporti ekskluziv. Administrata në kaos. Ska të dhëna për 4000 punonjës në faqet 6 dhe 7. Atentat në Lushnje, pazaret e drogës, vriten dy të rinj, plagoset një tjetër. Jurgen Hoxha qëndronte në Belgjik, 4 ditë që kishte ardhur. Njëzet shkurt 1991. Pas rëzimit të shtatores, Çitha Berisha Ramizalis për Enver Hoxhën. Diskutimet në mbledhjen e jashtëzakonshme pa kor pas rrëzimit të shtatorës së Hoxhës. Eci me gazetën Ballkan. Mosmarrveshjet për pronësinë e bashkëpronësinë. Tani ndërmjetësim i detyrueshëm përpara gjyqit. Projekt ligji. Risit e parashikuara në mosmarrveshjet e fushës civile dhe tregtare, ndërmjetësime dhe në rastet e konflikteve midis shtetasve shqiptar kundër Republikës së Shqipërisë gjatë gjykimit në Strasburg. Zëvendës drejtori i SSH-s, Ali Emini, procedurat e reja dhe afatet për marrjen e pensioneve, në faqen 7.
Integrimi në Bashkimin Evropian, Rama, Italia, avokat i rëndësishëm për Shqiprin. Gentiloni, të intensifikojmë më tej bashkëpunimin ton, shkrim në faqen 2. Në shtetësia, tha që i kërkon pasaporta për qytetarët e Kosovës, Meta tregon presionin që i bëhet në faqen 3. Sot ligji në kuvend, minoriteti, tre bashkitë që do përfitojnë dy gjuhësinë e institucione, shkrim në faqen 4. Shiten pronat e firmave Huamarse, në ankand 1.5 milion euro pasuri të Vefës dhe Kamberit. Pse heshtin dy qeverit tona, traktati misis Shqipëri-Greqi dhe politika shqiptare në faqet 12 dhe 13. Rastet kur datim paguesi dhe blerësi dënohen me gjob. Libri francez i vitit 1804, veshja e grave shqiptare në Athinë dhe mënyra e tyre e kërcimit në ceremonitë martesore. Këshilla mjekësore, këshilla vjeshte nga një mjek kinez, në faqen 14. Personat me aftësi të kufizuar nis lehtësimi i procedurës së kempit për 130.000 vet. Aplikimet, fluks regjistrimesh për loton amerikane, ndërpritet procesi. Opinione, Garian Galdini. Në Shqipëri nuk ka investime të huaja se paguhen rroga të huaja. Nga Bled Komini, nuk jetojmë më në të djeshme, jetojmë në të ardhme, në faqen 10. Eci me gazetën sot. Rama luftë të hapur Metës, urdhër strukturave të shkrin LSI, shkarkimi militantëve nga administrata brenda vitit, plan për rikthimin e socialistëve të larguar në faqet 2 dhe 3. Pas drejtorve largohen shumica regjistruesve të LSI në hipoteka, shpallen vende vakante në të gjithë vendin. Zbardhe negociatat e Fatmir Xhafajt me Donald Lu, ministri i dorëzon ambasadorit të dhënat e pasurisë për klanet kriminale. Ekspert të SBA-s varkojnë në Tiranë, shkrim në faqen 7. CIA, Jasja Dil Qarçani nisi spastrimin e njerëzve të Mehmet Sheut pasi mori drejtimin e qeverisë. Moska dështoi të godiste Enver Hoxhën, në faqet 12 dhe 13. Vettingu shtyhet për në fund të nëntorit, organet e reja në kërkim të këshilltarve, kushtetuesja shpall vendet vakante për kolegjin e apelimit, shkrim në faqen 6. Parlamenti Evropian thirrje qeverisë, duan prova për luftën ndaj korrupsionit, të goditen të gjitha nivelet e zyrtarve, luftoni krimin e organizuar, shkrim në faqen 5.
Pas Daud Gumenit dhe Simon Miraka kërkon ndryshimin e ligjit për dosjet e sigurimit. Spreken pushtetarët të zbardhin të shkuarën e deputetëve. Drejtorët e AKU refuzojnë Ramën, dorëhiqet vetëm kreu i drejtorisë së Tiranës, të gjithë të tjerët kundër largimit në faqen 4. Kumbaro nuk tërhiqet nga skandali në Butrint. Se kemi për detyrë të njoftojmë UNESCO-n për projektet tona. Miratimin e tyre e bëjmë vetë në faqen 19. Koment dhe analizë nga Luan Kurti. Antikomunizmi nuk mund të shërbej më si kauzë. Nga Pandeli Bardhi, si i përkthejnë opozitarët fjalët shqip të zotit Donald Lu. Nga Bardyl Bejko, denoncues Burracak, dëshmitar Frikacak. Eci me gazetën Dita. Nga Xhelal Gjeçovi, dritëroj, lufta dhe partia socialiste. Shkrimtari në optikën e një historiani, beteja e tij deri në fund për të mbrojtur luftën dhe moskoqarja e të cilësuarit enverist. Ana e pa e zauruar e dritëroa gollit. Aktiviteti paraleli shkrimtarit mes letërsisë, politikës dhe historisë. Xhelal Gjeçovi tregon merakun e dritërojt për historinë moderne të Shqipërisë, përpjekjet për të vënë në vend nderin e dëshmorëve dhe arsyen pse mbronte nderin për kohën e luftës në faqet 2 dhe 3. Faturimi, konsumi energjisë, si do të merren të dhënat pas ndarjes së OSHE-s. Vizita në Kosovë, kërkesa e Thaçit për Metën, pajisjen e kosovarët me pasaporta shqiptare. Nis sot konkurimi, si ndahen kuotat e masterit tek Fakulteti Shkencave të Natyrës. Ngjarja, Lushnje, atentat mafioz me 2 të vrarë dhe 2 të plagosur. Kush janë dy shokët shënjestër e atentatorve me maska, pistat kryesore të policisë, larja e safeve, trafiqet dhe akmarja e ngjarjeve të shkuara. Kruja pushton Tiranën, mozaik kulturor të pazari i ri. Aluiz në Tiran, lista me 1.000 personat që kanë gati lejet e legalizimit. Në faqe 12 deri në faqe 20. Kalojmë tek informacionet sportive dhe ndalemi tek Sport Express. Shansi fundit për Julianon. Një vit më parë, Sormani largohej në të njëjtën periudhë, edhe pse me shumë më tepër pik në renditje. Juliano sheh problemin vetëm golin. Por sot ndaj Teutës nuk ka më justifikime për te mungesave. Flamurtari im, rëfimi i Sinani Trizit, afrimi në klub, privatizimi munguar, marrëdhënia me qytetin, bashkin, ish kryetari Gjika, FSHF-n, Dukën dhe Ramën. Investimet, dështimet dhe ardhmja flamurtarit në faqet 4 dhe 5. Kombëtarja, Panucci nis rindërtimin, ulet mosha mesatare në faqen 10. Kompeticioni i ri UEFA-s, shmangim Greqin e Serbin. Skënderbeu Laçi, Daja mendon për Laçin, rotacion e përqendrim. Lushnja Kuksi,
Fest në Roza Haxhiu, por Milinkovic zdo gabime. Vllaznia, Gilman Lika, drejtues, ktheni tifozot në stadium. Teuta Dursakët nën presion, sot shihet Savlen. Botrori 2018, Messi është monumental, Argentina në botror. Brazili eliminon Kilin, Peruja e Kolumbia në Nakuz, në faqen 17. Ecim me Panorama Sport. Partizani i beson Sukajt, Luljano, gabova me Çanin. Të kuqt luajnë sot shansin e fundit, trajneri. Edgari do luaj vetëm kur të jetë 100%. Dueli me Teutën, Demat bëjnë sërish revolucion në formacion, në faqe 2 dhe 3. Ish kapitenin Albani, Tirana por ingrihet, Skënderbeu do jetë plus 10 kur të shënoj Partizani. Të kuqt me këtë ritëm do të bjen nga kategoria, shkrim në faqen 8. Analizë nga Besnik Dizdari, euforia qeveritare televizive dhe kriza e madhe e futbolit shqiptar në faqen 11. Ndeshja në Shkodër, flamurtar i frikshëm, Lika apel vllaznisë për tifozët në faqen 4. Ditëlindja në avion, mbrojtësi, dhurata speciale ma bëri bashortja. Agolli 35 vjeç, kapiteni rrëfen sekretet në faqen 12. Ndarja e vazove, Liga e Kombeve, Shqipëria, Shmang, Serbin dhe Greqin. Italia, senatoro dhe Buffon i bëjnë skemën Venturës në faqen 17. Eliminatoret, valigje me para dhe prostituta, hiet rukimin Amerikën e Jugut. Inter, Zaneti, kur luaja unë me Maldinin, ndalej bota. Milan, shfryn Montella, nuk e duroja dot Berlusconin. Bayern Myni, receta për izolim dhe videolojra në faqen 20. Të nderuar shikues, këtu kemi përfunduar. Ju falenderojmë për vëmendjen, bashkë miropafshim.